Këtu ndodhemi në qytetin e bukur të Kuksit. Rrethuar nga malet dhe në mes të liçenit, banorët kuksian kanë me stëmburën ku vjen fjala tek turizmi. Qyteti i Kuksit pozicionohet në verilindje të Shqipërisë. Kuksi i Ri është vendosur në këmbët e malit të Gjallicës, rreth 2400 metër mbi nivelin e detit. Është i ri sepse dikur banorët e qytetit jetonin në Kuksin e vjetër, që sot gjendet i mbuluar nga ujërat e liçenit të Firzës, nga ku prodhohet energji elektrike nëpërmjet hidrocentralit me të njëjtin emër. E ndërsa banorët duken sikur janë çliruar nga pandemia dhe kanë dalë në ajrin e pastër të kësaj zone, që gjithkush do të mund të kish vizituar të paktën një herë. Mirë po, vendi që banorët kuksian e mburin më shumë nga të gjithë ishte një fshat jo më shumë se 27 km nga qyteti, i cili shquhet për destinacione turistike, vendet përradhore, pamjet piktoreske, madje njerëz bujar dhe punëtor. Bëhet fjalë për fshatin e Shishtavecit. Rrugës për në fshat, para të shfaqeshin vepra të bukura të ndërtuara nga dora e njeriut, por me një ndërthurje të mrekullueshme dhe të natyrës me zburimesh dhe krojeve të rritshme. E ndërsa ecim, përpara na shfaqet dhe gryka e vanave, një perle rrallë natyrore e cila është pjesë e parkut kombëtar. Teksa mbërrim në fshat, dukej se kishte rënë një qetësi e butë. Të gjithë banorët kishin dalë të punonin arat. Madje, të gjithë punonin, burra, gra dhe fëmijë, i gjeje me vegla pune në përduar. Madje kishte edhe barin që qethnin delet e tyre dhe me gjithë gëzim pas muajve të gjata të karantinës në pritëm me zemër gjersi dhe dashuri. Tashti është koha ma e favorshme për të qethur delet, se gjithë dhimrit kanë pas shumë lesh. Edhe tashti vjen koha të unëzhe. Shumë shenë që prodhojmë e bëjmë për vetë. E bëjmë djath, e bëjmë gjithë, klien, e kupton, edhe për vete. Të dilni këte në të bjeshte bukra Shishtavecit nuk bani gabim. U lumshin kamt. Në Shishtavec nuk ishin të mbaruar bukurit. Bari ujn në tregoj se fshati tyre kisht një vënd shumë të veçant nga të gjithë vëndet e tjera të Shqipëris. Si pas ti, pak më lartë nga fshati ishte një gur i lartë, në mes lëndinave të pafund, ku fshati Shishtavec dhe Novosej dukeshin në pëdhëm të dorës. E pra miq, këtu jemi te guri i mëngjesit. Këtu në dimër, është një mrekulli e vërtet pasi një banor i zonës ka ndërtuar një restorant dhe hotel bashk ku pret të gjithë vizitorët. Por pa harruar se për kënaqësinë e turistëve në dimër, këtu ndërtohet edhe një pistë të skish. E ku ka më bukur të shijosh kaq shumë gjëra në të njëjtin vend. Të argëtohesh, të ushiesh mirë me të gjitha bio e në fund të flesh në mes lëndinash dhe kodrash si të ishe në mes të një ëndre. E teksa kthehemi përsëri në fshat pas drekës, sërish punëtorët e fshatit Shishtavec ishin në përara. Ne nuk mund të rinim pa i pyetur për bereqetin që po mbillnin. Ata na thonë se patatja, produkti që ata mbillnin, ishte më e shqishmja edhe më e kërkuara në të gjithë tregun në Shqipëri. Thuhet që patatja juaj është më e mira. Më e mira është. Çfarë arsye është më e mira? Është toka e tillë, po. Është krifët, edhe jep rezultat më dobë se të Kosovës. Edhe është më e shishme, më e shkrifët. Po. Edhe për ata e kërkon tregu si po, kur këta. Po, keni bereqet? Bereqet ka kalu 35-40. Ka një patatja, Shishtaveci është më e mirë. Për tregtimin apo? Për treg. Po ashtu si Shishtaveci, edhe banorët e fshatit Novosej ishin bujar, madje njëri prej tyre na dhuroi 3 thas me patate. Mirë po, atraksionet turistike në këtë zonë nuk ishin të mbaruar. Në plajet e Novosejës ndodhe edhe një tjetër vend shumë i bukur. Fjalët janë të tepërta për ta zbukuruar, por i rrethuar nga gjelbërimi sikur natyra kishte bërë me hile në këtë zonë, aty ndodhej dhe lëndina e luleve. E kush nuk do donte të bënte një foto këtu? E ndërsa pak më lart
ndodhej dhe Stani Hoxhës, një pikyçe për këdo që do të kaloj momente relaksi me familjen e ti. Vetë administratori i restorantit foli vetë për ta bërë më të lehtë për të gjithë ju, se çfarë gjërash të bukura do të gjeni dhe shërbimet që do të merrni. Këtu ndodhemi në zonën e Shtavecit, ose më mirë me thënë në plajën e Shtavecit. Është ndër vendet më të bukura të klimës malore në Shqipëri. Mund të them ata që e kanë pa, mund ta dhe kanë shijuar, mund të vërtetojnë edhe thënien time. Kjo plajë e Shtavecit ndodhet në parkun kombëtar Korikni Korab. Momentalisht ne ndodhemi në fshatin Novosej dhe mrapa kemi hotelin Stani Hoxhës, që është një ndërtim i viteve të fundit. Këtu kemi një gastronomi tradicionale me ushqimet bio të zonës. Kushtet e hotelit janë jashtëzakonisht të mira. Kushtet janë dhoma komode, konforte, trehashme. Si vjet edhe nga periudha e pandemisë, kemi filluar edhe pak me vonesë, por ka filluar të lëvizë, sidomos fundjavave, vinë pushues nga zonat nga Tirana, nga Durrësi, nga zonat përreth, nga Kosova, nga Dragashi, dhe me thënë drejtën ka filluar të lëvizë diçka. Por kryesisht pushuesit që vinë këtu janë për ecje, dhe ecje në hiking, në këtë klim të freskët edhe në ajër të freskët është një mrekulli. Ndërsa dalin nga Novoseja, nuk ishte kuptim për të mos shkuar të peshkonim në liçenin e Kallabakut. Aty takuam edhe disa djem të rinj që kishin ardhur nga Tirana vetëm për të shijuar qetësin edhe për të zënë peshë natyrisht e aty të të kalonin edhe natën me çadrat e kampingut. E pra miq, këto zona janë vlera më e madhe që mund të ketë një komb. Ajo që i mungon, jemi ne. Ne duhet i vizitojmë këto vënde që në të vërtet nuk kanë nevojë për fjalë. Kështu që, i dashur shikues, hajde dhe ti në Kukës. Shijoj edhe ti këto momente të paharrueshme që unë i kalova mbrënda ditës në këto zona. Kemë çfarë argëtohesh, të shijosh çdo minutë pranë të dashurve tuaj, me një shërbim tradicional, me një komoditet të rrallë dhe ajo që doja të thoja në fund, është se kostot janë shumë të lira. Çfarë kërkon më shumë? Kështu që, hipi makinës edhe hajde. Ne të presim në Shishtavec, bëje ditën tënde të paharrueshme. Mirë se ardhë.